saj përket shifrave në Kosovë, për periudhën janar shkurt, shtator të këtij viti, ne gjithsej kemi pas 247 raste, krahasuar me periudhën e njëjtë vitit kaluar, ku kanë qenë 241 raste. Do me thënë, këtë vit, për këtë periudhë, kemi diku rreth 6 raste më tepër, po që presim deri në fund vit, do me thënë, kemi një numër të parafort me vitin e kaluar. Edhe si total, vitin e kaluar me gjithë kanceret e përfshira, i kemi pas diku 1540 raste, edhe këtë vit presim një trend tillë, siç po shihet trendi deri tashmë këtë 3 muajorin e fundit të këtij viti, trendi mbetet i njëjtë. Pra kemi ardhur me një lloj platoje apo niveli ku nuk ka një rritje më të madhe krahasuese me vitin paraprak. Krahasuar me vitet e mëhershme, përgjithsi shumica e raste, por mes me thonë gati se gjitha rastet kanë qenë stad shumë i avancuar. Këto vitin e fundit, prap kemi një avancim, dhe më thonë është për raset e avancuar, një numër ma i madhë është i raseve të avancuara, po vrehet një tendencë e shfaqës raseve në stadet e hershme. Edhe kjo neve si profesionist mjekësor, thjesht nga ka gëzu fakti, se kur rritet numri i raseve të hershme, stadeve të hershme, nën kupton që ka funksionu vendisimi i pacienteve apo i femrave në vendin tonë. Zakonisht, moshat më të prekuna janë moshat mbi 45 vjeç me kancer të gjirit, por nuk ka përjashtim. Dhe pse kanceri thuhet se zakonisht prek moshat e shtyme, nuk një kufi moshe. Do më thonë, kemi edhe mosha më të hershme, po zakonisht moshat mbi 45 vjeçar janë ato moshat më me rrezik për kancer të gjirit. Ndërsa sa i përket kanceri të gjirit, do më thonë në veçanti, për faktor rreziku, ndahen zakonisht në dy grupe, në atë që ne nuk mundemi me ndiku edhe në ata që ne mundemi me ndiku. Në atë që ne nuk mundemi me ndiku është gjinia. Dhe më thonë, është, ne kemi lindë femra edhe e bartim rrezikun që 1 në 8 gra smuret apo të preket me kancer gjirit. Një faktor tjetër që nuk mundemi me ndryshu është historia personale. Do të thotë, çka do thotë kjo? Do thotë që një femër që ka kancer gjirit, ka zhvilluar një herë gjatë jetës, e ka rrezikun më të lartë që mund të zhvillojë edhe një kancer gjiri tjetër apo edhe një kancer tjetër të dytë. Tjetër është historia familjare, që ne prapë s'mundemi me ndryshu. Kjo do thotë që nëse një femër ka në familje tezën, halën, motrën, nënën të prekur me kancer gjirit, rritet rreziku për që femrat të sëmuren nga kanceri i gjirit. Një tjetër është ana gjenetike, pra po është një faktor tjetër që ne s'mundemi me ndryshu. Në anën gjenetike është mutacionet që ne trashëgojmë, apo materialin gjenetik që ne trashëgojmë për prindërve. Ka mundësi që në 10-15% të rasteve kanceri i gjirit të jetë edhe trashëgues. Në ato raste, femra trashëgon një gjen mutant prej prindërve. Po jo gjithmonë, domosdoshmërisht, do të thotë që ajo femër do të zhvilloj kancer gjatë jetës. Dhe me thënë se vetëm me një gjen mutant nuk mund shfaqet kancer i gjirit. Po ndërko, gjatë jetës, mandej ajo mundet mu provoku edhe nga ndryshime tjera që mandej mund të qojnë drejt e zhvillimi kancer i gjirit. E përmenda që jënë 15%, ndërsa pjesa më e madhe e mutacioneve gjenetike jënë ato që ndodhin pas lindjes, dhe më thënë pjesa kryesore. Tjetër, një faktor tjetër të femra që s'munde me ndryshu, është menarha hershme. Do të thotë një femër, nëse ka pas cikli menstrual para moshës 12 vjeqare, është më në rezik për zhvillu kancer gjirit më vonë. Apo edhe menopauza e vonëshme, që do të thotë një femër nëse hynë menopauz pas moshës 55 vjeqare, gjithashtu më bartë rezikun që më vonë gjatë jetës të fitoj një kancer gjirit. Mandi kemi edhe faktor tjerë që ne mund të ndryshojmë, kryesisht bojnë këto pjesë këto veset tona, stili jetës, aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm. Në aktivitet fizik isha përmend mbi peshën, që mbi pesha është vërtetu të kanci i gjirit se mund të shkaktoj, veçnarisht menopauz është e lidhun me rezikun për kancer gjirit. Tjetër që ka mundim me ndryshu janë terapia hormonale zëvendësuese, nëse miret për një kohë të gjatë, atëre është vërtetu se mund të shkaktoj drejt e kanceri gjirit, pirja duhanit, gjithashtu alkoholin, sasit pa kontroluara pirja alkoholit,